Përshëndetje miq, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Filloj me njëherë me zhvillimet kryesore në Balkanin Perëndimor. Shqipëria do të vazhdojë të jetë në krah të Kosovës për ruajtjen e paprekshmërisë dhe integritetit territorial të saj, deklaroi presidenti Bajram Begaj në Këshillin e Sigurisë Kombëtare. I dërguar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, i cili është takuar me përfaqësues të disa shteteve të BE-s që nuk kanë njohur pavarësinë e Kosovës, ka deklaruar se momenti është kritik. Në samom planu nema eksplicitnog priznanja samostalnosti Kosova. Presidenti Serb Vučić ka paralajmëruar qytetarët e Serbisë se është vënë para dy alternativash, ose të pranoj planin franco-gjerman, ose do të vendosen sankcione. Ministrat e jashtëm të BE-s u pajtuan se duhet vazhduar presionin ndaj Malit të Zi për të plotësuar gjykatën kushtetuese dhe për të dalë nga kriza e thellë politike dhe institucionale. Gjykata themelore në Shkup dënoi ish-kreun e policisë sekrete Sasho Mijallkov dhe kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi me nga 2 vjet burg. Bosnjë-Hercegovina eksportoi në vitin 2022 një sasi të konsiderueshme armatimi, municione dhe eksploziv. Blerësit kryesor ishin Shtetet e Bashkuara dhe Arabia Saudite. Mediat në rajon kanë komentuar gjerësisht fjalimin e mbrëmshëm të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në lidhje me planin franco-gjerman në të cilën duke qartë që Serbia po shkon drejt pranimit të këtij plani. Por çfarë kanë thënë në fakt këto media? Një nga ato që është interesante është fjalimi dramatik i Aleksandar Vučić, shkruan Slobodna Bosna, ndërsa Oslobođenje e Sarajevës e titulon shkrimin Perëndimi bën presion presidentit të Serbisë. Titullin më ngacmues me koment e ka portali bosnjak kliks.ba. Presidenti misterioz shkruan ky portal, ndërsa titulli një shkrimi tjetër është Vučić nuk ka problem vetëm Kosovën. Sfidë të madhe i ka krijuar edhe një shishe uji. Edhe mediat e tjera të rajonit kanë komentuar ngjashëm, duke vënë theksin në presionin evropiano-amerikan ndaj Serbisë. Vučić më kanë vënë planin për Kosovën në tryezë. Serbia kërcënohet me pasoja të rënda nëse nuk e pranojmë, ka shkruar Kroatia jutar një listë. Ndërkohë, një nga zhvillimet më të fundit që ishte sot pasdite ka të bëjë pikërisht me dekreta që vijnë nga Prishtina. Është ministrja Donika Gërvalla, zëvendës kryeministre dhe ministre jashtëme e Kosovës, e cila ka ripërsëritur qëndrimin e saj kundër themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ajo ka thënë se asociacioni ka vdekur pasi gjykata kushtetuese e Kosovës ka konstatuar se 23 nenet e kësaj marrëveshje nuk janë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Gërvalla i ka thënë medias estoneze se Kosova është e gatshme të diskutojë për të drejtat e pakicave nëse edhe Beogradi zyrtar pajtohet të diskutojë në të njëjtën mënyrë për pakicën shqiptare në Serbi. Ndërkohë, zhvillimi kryesor ka qenë fjalimi i mbrëmshëm i presidentit të Serbisë. Shumë interesant, i drejt për drejt dhe duke që ka nisur një fushat në Serbi për ndërgjegjësimin e njerëzve të qytetarve për atë që pritet të ndodhë. Plani franco-gjerman, pranimi i këtij plani nga Serbia, çfarë do duhet të bëjë Serbia, pse është në këtë pozitë tani dhe të tjera. Madje është përmendur edhe Slobodan Miloševiçi dhe bombardimet e NATO-s kundër Serbisë. Ndjekim atë në fakt pikat kryesore të asaj çka ka thënë Mbrëm Vučić. Dakle, došla je petorka, predstavnici tri najveće evropske zemlje, dakle... Erdhën 5 përfaqësues të tre vendeve më të mëdha evropiane. Më thanë se duhet ta pranojmë këtë plan, dhe nëse nuk e pranojmë sepse mendojnë se duhet pranuar, do të përballemi me ndërprerjen e procesit të integrimit evropian. Do të përballemi me ndalimin dhe tërheqjen e investimeve, me masa gjithë përfshirëse në kuptimin politik dhe ekonomik. Odlično što to nismo odmah uradili.
Nëse zgjedhja është që nga njëra anë kemi sankcione dhe izolim, dërsa në anën tjetër të themi se pranojmë gjithçka më njëherë, që do të thotë Kosova në OKB, unë jam për rrugën e kompromisit, aq sa është e mundur. Zatim, po tri, së sveobuhvatnim... Slobodan Milošević, deri në momentin e fundit, mendoj se asnjë bombë nuk do të bjerë. U deshën disa ditë për të kuptuar se bombat po binin në Serbi. Citiraus. Zatim je to ponovljeno josh... Asociacioni Komunave me Shumit Serbe, ASK, nuk është dhe nuk mund të jetë një organizat jo qeveritare. Ajo ka 22 parimet e nënshkruara në Bruxelles në vitin 2015. Ka synime, strukturë organizative, e them këtë, sepse të tjerët do të donin të vendosin se si do duke ASK. Tokom tok posle popodneva... Pam dhe dëgjuam pikat kryesore për të cilat ka folur presidenti i Serbis Vučić. Ajo që është më interesantja, është sa i ka thënë shumë qartë e zezë mbi të bardhë se Serbia është vënë para dy alternativash. Ose të pranoj planin franco-gjerman dhe duke pranuar planin franco-gjerman pranon në heshtje, ose pranon de facto, më mirë të themi, pavarësinë e Kosovës, ose do të ketë sankcione. Sankcione të cilat për Serbin do të fillonin me probleme shumë të mëdha dhe me stopimin ndoshta të integrimit të saj evropian, me sankcione ekonomike që kanë të bëjnë me tërheqjen e investitorëve të huaj dhe në fakt sankcione dhe në fusha të tjera të cilat do të rënonin dhe rikthenin ekonominë e Serbisë, të shtetit të Serbisë, ndoshta në një periudhë që ishte pak a shumë pas bombardimeve të NATO-s dhe nxjerrjes së trupave të NATO-s nga Kosova. Ajo që bie në sy është pikërisht asociacioni, është pikërisht asociacioni që po konsiderohet si kompromisi i Kosovës në dialogun me Serbin. Pra një asociacion i cili përshikuesit për ta sqaruar është rënë dakord për të në vitin 2013 në bisedime të mbajtura të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian në Bruxelles. U ra dakord pra që të krijohej një lidhje, një union apo bashkim i komunave me shumicë serbe, sigurisht, pa pasur kompetenca ekzekutive dhe pa krijuar një pushtet të tretë në Kosovë. Por, gjykata kushtetuese e Kosovës vendosi në vitin 2015, pra 2 vjet më vonë, që kjo marveshe, pra ky asociacion, kishte probleme që binin ndesh me kushtetutën. Pra, kishte nene të cilat binin ndesh me kushtetutën. Në fakt, ajo që për pak njerëz e din është që nuk ishte krijuar dhe që nga 2013-2015 atë këndej, statuti i këtij asociacioni, i cili përcakton realisht se si do duke ai, cila do të ishte struktura e tij, marrëdhënia me qeverinë qendrore, nuk është bërë asnjëherë, nuk u arrit që të bëhej asnjëherë. Dhe ajo që është folur dhe në fakt është konfirmuar edhe nga burimet tona është që më 31 janar Ambasada Amerikane në Prishtinë ka ftuar qoftë njohës, analist, politikan, pra njerëz nga një spektër shumë i gjerë, që të marrin pjesë në një diskutim pikërisht për asociacionin në Ambasadën Amerikane e organizuar nga Ambasada Amerikane. Rikujtoj këtu që Gabriel Escobar, zyrtari i lartë amerikan, e ka deklaruar qartë se pritet që Prishtina të krijoj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Por, cili është qëndrimi që mbahet në Kosovë? Nga njëra anë kemi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili thot që plani franco-gjerman është një bazë e mirë për të diskutuar. Thot gjithashtu se çështja e asociacionit mund të diskutohet në kuadrin e plani franco-gjerman. Por, sot kemi pasur zëvëndës kryeministrin, pra zëvëndësën e Zotit Kurti dhe ministre e jashme, Donika Gërvala, e cila ka thënë se asociacioni bëhet fjalë për atë për cilin është rënë dakord në vitin 2013 dhe për cilin ka pasur një vendim të gjykatës kushtetuese në vitin 2015, ka vdekur dhe nuk mund të ringjallet. Çfarë ka thënë më tej ajo? Ndjekim kronikën. Asociacioni i komunave me shumicë serbe për Prishtinën ka vdekur, nuk mund të ringjallet. Kështu deklaroi ministrja e punëve të jashtme në Kosovë Donika Gërvala në një intervistë për mediat estoneze, teksa shtoi se krijimi i tyre do të shkelte gjithsej 23 nene të kushtetutës. Beogradi vërtet flet për asociacionin, por ky propozim ka vdekur dhe nuk mund të ringjallet. Por gjykata jon kushtetuese konsistoi se kjo marrëveshje shkel 23 nene të kushtetutës sonë. Nuk është e mundur të gjesh një qeveri në një botë demokratike që është e gatshme të zbatojë gjithçka që shkel kushtetutën e saj.
është e pamundur. Diplomatia e Kosovës mori si shembull situatën politike në Bosnjë-Hercegovinë për të treguar se krijimi i asociacionit do të krijonte mos funksionimin e qeverisë. Bosnjë-Hercegovina është shëndruar në një shtet jo funksional për shkak se etniteti serb në Bosnjë ka fituar një pushtet të tillë ekzekutiv brenda Bosnjës. Ne nuk mund të bëjmë diçka të tillë në Kosovë. Të drejtat e pakicave janë të rëndësishme, ne jemi një vend multietnik, por dhënia e të drejtave të tilla që paralizojnë vendin ton dhe e bëjnë atë jo funksional nuk do të ndodhë. Megjithatë, pavarësisht këtyre deklaratave, Gërvalla nënvizoi se Prishtina mbetet e angazhuar për të vazhduar dialogun me Beogradin e për të arritur normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Është e nevojshme të arrihet normalizimi i marrëdhënieve, bëhet fjalë për njohje reciproke dhe mund të ndodhë. Por dialogu kërkon dy palë të interesuara dhe për momentin ndjej se Serbia nuk është e përkushtuar ndaj tij. Ne e dim se negociatat e Bruxellit përballen me shumë sfida. Por jemi të bindur se delegacioni ynë do të arrijë rezultate të mira atje nëse Serbia vërtet fillon të marrë gjërat seriozisht. Deklaratat e Gërvallës vijnë në një kohë kur kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur se plani i propozuar nga Bashkimi Evropian, i njohur si franko-gjerman, është një bazë e mirë për dialogun. Në atë propozim ndër të tjera thuhet se do të ketë një angazhim të veçantë për komunitetin serb në Kosovë. Zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës kanë intensifikuar vizitat e tyre në Prishtinë për të arritur sa më parë një marrëveshje. Vučić, një ditë më parë, deklaroi se është i detyruar të pranojë propozimin e zyrtarëve. Por çfarë po ndodh aktualisht, pra cili është zhvillimi më i fundit? Chris Hill është një politikan veteran amerikan, aktualisht ambasador i Shteteve të Bashkuara në Beograd. Ai ka deklaruar se së pari duhet të bëhet asociacioni dhe pastaj plani franko-gjerman. Duke që kjo do të jetë pikërisht, edhe një ngërç i radhës në dialogun Kosovë-Serbi dhe në diskutimin e planit franko-gjerman. Do t'i diskutojmë të gjitha këto, po edhe shumë më tepër në atë që është në fakt kryesorja. Çfarë po ndodh pra, pyetja kryesore që kemi sot? Apo shkojmë drejt një rrugë kur kemi pranim nga Serbia të planit franko-gjerman dhe asociacioni sigurisht e kërkon dhe drejt një refuzimi nga Kosova? Çfarë efektesh do të prodhonte kjo? Do të flasim për këtë me Ridvan Berishën. Ridvan, përshëndetje. Përshëndetje, nuk e di nëse mund ta themi mbrëma, po mbrëma, po se po mbrëma. Në rregull jemi, edhe ashtu jemi në rregull. Ridvan, do doja të filloj me atë që është lajmi më i fundi, që është deklarimi i ambasadorit amerikan në Beograd Chris Hill. Pra, së pari asociacioni i komunave me shumicë serbe, pastaj plani franko-gjerman. Linda, mund të them me inkurajim se lajmet e fundit, edhe pse kanë provuar të mbanë të izoluara, të karantinuara nga autoritetet shtetërore në Kosovë, tashme duket se është i kaluar, nëse mund ta them ai hezitimi, për të komunikuar me publikun rreth çështjes së asociacionit përkatësisht planit franko-gjerman. Konfirmoj se zyrtarët e lartë qeveritarë në Republikën e Kosovës kanë pranuar ftesën nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kosovë, Jeff Hovenje, për të ulur në tregues që të bëhet statuti i asociacionit të komunave me shumicë serbe, një obligim ndërkombëtar që ka marrë Kosova në vitin 2013 dhe 2015, dhe obligimin ndërkombëtar shteti në rrethana normale nuk mund t'i ikë. Mund të them se procesi në njërëz dhe tjetër është i zhbllokuar tashmë nën facilitimin direkt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në rezidencën e ambasadorit amerikan në Prishtinë ishte edhe opozita. Në Shtetet e Bashkuara do të shkojë edhe kreu i AK-s, zoti Ramush Haradinaj. Duket se ka një konsensus më shumë opozitar se sa qeveritar për këtë temë, duke marrë për bazë edhe narracionin ose diskursin e djeshëm të tyre për sa kohë që ishin opozitë. Të mos harrojmë, Linda, se presidentja e shtetit zonja Vjosa Osmani, aktualisht ndodhet për vizit shtetërore jashtë vendit, në Vatikan ishte, dhe po zhvillon një vizit në Itali, takime në Itali, natyrisht me autoritetet e atijshme, me homologun e saj pati vizit, por të risjellim në vëmendje se zonja Osmani, disa javë më parë, ndërsa u bë publik drafti parë, se ekziston një plan franko-gjerman, ajo e quajti fake news, dhe tash po e kam problem t'i gëlltisim fjalet e tyre.
Përsa ko që në Serbi, presidenti i atjeshëm bashkë me opozitën e kanë nxjerrë çështjen e planit franko-gjerman dhe në diskutim publik, ne në Kosovë më vjen keq ta them, por duhet të shërbejmë me informacione rrethanore që mund ta vinë nga burimet diplomatike, e fatkeqësisht edhe nga mediat e Serbisë, gjë që në rrethana krejtësisht normale për shkak të kompleksitetit të situatës politike që ka Kosova, do tuaj ta kishim një situatë tjetër. E kuptoj. Por ka, megjithatë ende ka një kontradikt që duhet shpjeguar edhe për shikuesit. Ju po thoni dhe besoj që është kështu siç po thoni ju, si lajmi i fundit, që edhe qeveria edhe opozita kanë pranuar që të jenë pjesë e diskutimit për asociacionin, të cilin organizon ambasada amerikane. Po sot kemi këtë deklarim të ministres i jashtme dhe zëvendësministre Donika Gërvalla, e listës Guxotov Vjosa Osmanit, e cila thotë, nuk është konfirmuar. Asociacioni ka vdekur, thotë. Nuk mund të rinjallet. Ishte një deklarat nga një vend tjetër, ndërsa jo po qëndron në vizit, nuk është lajmi konfirmuar plotësisht. Mendoni që nuk e ka thënë? Mendoni që nuk e ka thënë? Nuk mendoj, sepse trajektoria ka ndryshuar me përfshirjen direkte intensive të Shtetet të Bashkuara nën garancat e tyre plotësisht. Dhe palëve nuk u kanë lënë vend shumë për lojra të rrezikshme në mënyrë që të minohet një pritje që ka bashkësia ndërkombëtare për t'i dhënë fund një konflikti, nëse mund ta them, të ngrirë. A mund të vijë tani njëoja, mund të vijë tani e rëndësishme për bashkësinë ndërkombëtare, për miqtan, për Shtetet Bashkuara, alatet tanë evropiane është që palët të heqin dorë nga diskursi që prodhon nacionalizëm të rëndë, që prodhon ndarje, që prodhon tension etnike. Lajmi i mirë është se ky proces është i zhbllokuar. Deshën ta pranojnë ose deshën ta pranojnë liderët në pushtet ose në opozitë. Prandaj ky është lajmi, po them, është lajmi i mirë, pra procesi është bllokuar. Procesi është bllokuar. Këtë kuptojmë deri tani. Dakor. Ju e pat, besoj edhe keni ndjekur që mbrëmë dhe ishte me shumë interes fjalimi i Vučić, presidentit të Serbisë. Mua më bëri përshtypje në faqe ai përmendi Miloševićin dhe bombardimet. Pra tha Slobodan Milošević thoshte që nuk po bjen bomba dhe pasaj bomba të ran në Serbi. A ishte ky një paralajmërim për publikun serb, për t'ju thënë që kjo mund të na ndodhë prapë po në një formë tjetër ndoshta. Ndoshta me sanksione ekonomike, me të rreqe investimesh e të tjera, se është pafund ajo fush pasaj. Po nisemi nga momenti fundit, Lind, dhe ju atje shërbeni me statistika impresive të investimeve të Gjermane, amerikane, perëndimore në Serbi, janë miliarda euro investime që kanë krijuar vende të shumta të punës. Dhe përthej narracionit nacionalist, përthej doktrinës së vjetës serbe, cila ka ekzistuar edhe akademia atyre, përkasisht kisha ortodokse serbe, që është pjesë e tërësisë e strukturës vendimarse atje, duket se kanë rënë të akord që të shkojnë drejt një trajektore ku s'ka këthim brapa. Ose duhet të anjojnë realitetin, ose këthimin brapa në nënkuptonë në sankcione që Serbin mund të raskapitin jashtë agoneshëm. Ne kuptoj. Pyetja e fundit, Zoti Kurti, në do të thonë, qëfar ndodhi që ndroj mënde për asociacionin, se nga Zajednica, të tanit bisedon për asociacion, është një mali madhë në mes, apo jo? Po tani linda statuti asociacionit, programin nëse mund të them ashtu, është duke u përgatitur, po them, në selin fatmirësisht ambasadës amerikane, sepse pala kosovare, lidershipi në pushtet tani, edhe ai lidershipi që ishte deri dje në pushtet, edhe që sot do të opozit, për betejë ordinere pushteti, nuk arrinin dot të bini dakord që ta bëj Kosova statutin e asociacionit. Dhe në mënyrë që statuti i asociacionit më të bëtë referencë e kauzave elektorale, dhe këtu ja ka thënë besoj shumë qartë dhe ambasadori amerikan, atëherë ai ka vendosur që ta marrë në ndritim këtë proces të ulë palët, të gjejë zgjidhje kreative në planin franko-gjerman asociacioni, për shembull, linda zëvendësohet me
figurativisht me shprehen vetë qeverisje. Nuk i thuhet në asociacion. Por, qartësisht, në planin franco-gjerman, ka një mas shtesë të garancave, sidomos për serbët në veri të Kosovës, dhe për gjatë behanën, ndoshta që ne kemë të bëjmë gjatë rrugës, e që mund nga kushtojnë me këtë kosto. E kuptoj. Ridvan, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miqtëmi, e mbyllëm këtë pjesë të rëndë me zhvillime, por kishim një lajm të mirë, pra kemi një zhbllokim të procesit të dialogut midis Kosovës dhe Serbisë për diskutimin e planit franco-gjerman gjithashtu. Do ta mbyllim sigurisht me diçka pozitive të bukur. Granit Xhaka është bërë sigurisht sportisti i vitit në Zvicër. Është pikërisht Granit Xhaka, cilin e duam kaq shumë. Me origjinë nga Kosova, është ky mesfushor. Atëherë, Zoti Xhaka ka fituar në fakt një trofe që është shumë i rëndësishëm dhe për cilin ai ka falendëruar të gjitha ata që besuan në të, por edhe ata që nuk besuan. Duke mbyllur këtu Balkan Update për sot, do t'ju lënë në shoqërinë e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, i cili është në një takim me mësues. Bashkë do të rishihemi përsëri nesër. Thank you.